Mirëmëngjesi, jemi ditën e dytë këtu në Paris. Ende jemi të ndrojmë hotel. Si? Jemi në Kshumë, në Kroqira. Të hamë si Kroqira, është ta që vogël është hoteli. Po zbresim të hamë mëngjesin. Hajdeni. S'po dregoj pa mjekëtese, bet. Në tregoj që pa mjena dhe diti. Mlen, hajde. Ka që i presim tjetër, më. Presim tjetër. Hajde të rëgu që ka fitë në tjetër. Jemi vesh paka shumë njësoj, po kjo shiko që ka bërë tani. Ka veshur bluzën e Neymarit poshtë. Sepse? Qiko? Sepse? E Neymarit është kjo? Aha, sepse? Sepse? Do shkojmë të shikojmë ndeshje. Oho! Dorë, kjo këm gullë, ja? Kjo këm gullë. E di sa është ndeshja. E ti e? Sa pendova për të tua, në më? Jo, po a thot që të shkoj vetëm unë. A thot që të shkoj vetëm unë. Do shkoj vetëm Agilo, ne do të apresim jashtë, Agilo ka lepë të tjera që kam lehur gjithë verën edhe gjithë... Po mundem të, mundem të vi dhe njerë për ju shpe lehur. Unë s'kam lekë. Me lekët e mija, me lekët e mija. Do shkoj në hotel më të mirë, do vijet e kjo këtu. Me lekët e mija, mundem të vi dhe dikush tjetër nga ju dhe. Atëherë këtu afër hotelit pam e padoni nga dritarja që është një si pazar, si... Nuk e di, doja të regoj tani. Kemi nga rruga tjetër, se kemi këtej rrugën që të shkojmë të kulla ku duam ne. Po gjithë si thashtë të shkojmë njerë që të shkojmë se qa behet, se do m'gjeli mendja, po sa se kjo ndoshtë ashtë vetëm sot. Do në ka autobusa këtu. Edhe më autobus ikën të kulla. Kemi ardhë, harove që sejmë, të lagja më lodur që më t'jemë Paris besoj. Në fakt më thanë vajzat e agjensis, më thanë që në tërë, Dezi nuk do të përqej këtë hotel, si ishte shumë ekonomik, duke qenë se nuk mund të shpendoja më shumë, nuk vajtëm të ajë hotel që kemi qenë jetë me vajzat. Ja, shikoni se si është atje, po do një thotë më mirë të ikim, se bëhet një rumuj, nuk e din që ka më mirë të ikim. Besoj se do ketë këshu gjera si të përdorëra. Po mirë, hajtë afrojemi, se s'na bëgjë, veç t'afrojemi dhe ikim. Jo, që nësa njërë s'kjerë, mama. Mirë. Ikëm, nuk u afrojem fare, se do një ka shumë cikletë, thot është shumë pithë, ka të drejtë në fakt. Dhe, që po e thoja? Që po thoja? Se n'gjeli duke rënë, kjo se mbarë në peshën. E, do një ka shumë cikletë, se është shumë pithë atje. Po, dhe, si që po e thoja, hoteli që kemi qëndruar vitë, ishte shumë i shtrenjtë, kështu që doja një hotel shumë ekonomik. Ky ishte më lirë, domethënë. Po, nuk ka kushte, siç duam. Sot për fatin ton të keq, ka ndeshje. Për fatin tim vetë doni të keq, ka ndeshje dhe Agjelo na çmendi ka që dije se e pa që ka ndeshje, që na thot duhet të shkojmë në ndeshje, të shkojmë në ndeshje, na lutet, do argjelektemia dhe bla bla bla, fjalët e Agjelos. Do shikoj Neymar, do shikoj Messi, do shikoj Mbappé. Okej, në rregull, shikoj, unë them ti shikosh vetëm nga televizori se nuk mund të shkosh. Ja, ja, hajde në rregull. Deri në dark do shohim. Hajde të bëjmë, do vrapojmë kurrë. E lam kështu, me që ky zotria thotë që ka lekët e tia dhe do Neymar i borx. Do shkoj vetëm Agjelo. Dhe unë me doni do presim jashtë në ndonjë lokal. E tu që? Unë kam leke dhe për një person tjetër. Ke leke për një person tjetër? Po, këtë të mash, mua po babi. Kush do në të vi? Kush do në të vi? Po, i që bëndon? Që po bën? Që po bën? Se të nëzora bojën këtu. Rëtuajnë në nëmë. Që? Rëtuajnë fundi panallonit. A, në që janë më lastikë? Kush do vi tani për ju? Bëni dhe gur letër gëshër. Hajde do në gur letër gëshër. Hajde do në gur letër gëshër. Asnjëherë nuk do vi, vetë do shkosh. Vetë do shkosh. Vetë do shkosh. Po as unë as do një kemi qëtë shkojmë në ndeshje. Jo, babi ka qëtë se babi do shkoj mesin për edhe. A do? E disa qëf kam. Bej si pretër? Bej si pretër, se filloj. Se kam problem. Nuk ju thash se di e kemi mbyllur videon as mbyllje nuk bërëm, thjesht e mbyllëm. Vajtëm për të ngrenë, morëm diçka jashtë, ishte dhe ora 2
i natës nuk gjegje hapur, gjetëm vetëm një vend që benin pizza, benin, më duket se ishte restoran turk, më duket. Morëm atje, këta dy morën chicken burger me patate dhe me Coca-Cola. Unë mora një panine dhe një salat tuna e ton. Dhe si përfundim foton, nuk e berëm. Pas ka lënë biçikletën atje, si janë me lëkë edhe njëri e ka lënë atje. Kështu e ka lënë. Ka rënë sa kush ka hedhë gabimisht. Do të ketë që ndeshëm, se ishin shumë ndeshëm dje. Oh, wa, nuk e keni idenë. Në tram, vetëm njërës të dehur. Po vajza, femra, sa kishte, gjitha me shishe. Do njërës me ruar dhe më vjen shumë kesh, se ka për shtypje shumë të keshi tani për Parisin. Se si fillim hoteli, që kemi zgjedhë në zonë shumë të keqe. Po që të se zonë dhe avë të kullë? Dhe më këmgullën vajzat agjensis, Dezi nuk do të pëlqej, Dezi nuk është hoteli mirë. Ska problem, tha shumë, me që është ekonomika atje të shkojmë. Nesë. Si fillim hoteli, lagja që jemi, në metro që kemi vajtë, ishte shumë pesë dhe kishte shumë njerës të dehur të me shishe, në fukur me ishte dhe një bulgara, ruman, qa ishte ai? Që po i fliste agjelos dhe donit. Dhe babi, po. Po, ja bënde doni, po. Nga je, thoshte ai, po në gjuhën e ti, doni me ashtë sa kupton të thoshte. Ja, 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 bëte bëte bëte, nuk di, nuk di. Nuk di, në lërë, e latja bënde. Po, ishte dehur. Dhe thash, mos i apim rëndësi. Nesë, edhe rritë duke, i tha babi pas të e Albani, i tha babi, ja vërshi të ta, i edhe rritë duke i bon gjumë e ti, babi, po, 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 që ti beje? Ja vëtë kërë, që ti beje, që ta, ja vëtë, edhe ty të foli, që mos di që më thoshte, si po ju thoja, doni tani ka përshtypjen shumë ekstrem të keqe për këtë vend. Dhe më vjen shumë kesh, Paris është shumë e bukur. Ate, më vjen shumë kesh, Paris është shumë e bukur. Thjesht do një akuma s'ka parë gjë. S'ke pa, alo gjëti! Nuk ke parë gjë! Po ta thejë mund që jam njeri me nazë. Paris është shumë e bukur. Shumë e bukur. Ha shumë e bukur, në e kam përmë. Po, fajn të ka, fajn të ka gruaj aty që të soli të kjo lagje lodhur këto. E nuk të qova atje ku duhet. Ati ku ishim ne vjetë. Teza, pasaj për sjellin e njërzve dim, se francesët nuk janë fare të sjellëshëm, këte e pam dhe vjetë, për shumë ati të restorant, që ishim dije, që ishim të huaj, nuk ishim francesë, ishim turqë, shumë njërzë të mirë, shumë shumë të sjellëshëm, në ta me ditën me francesët. Tani kemi afer metro, dhe marim metro, dhe do shkëm të kulla, do rrim të pëjmë në kafe, do bëjmë në një foto, dhe të shojmë, pasaj të shkojmë do shka sot, do arrim për të vajtur dhe të Luvre. Shkojmë njërë të stadiumi, dhe parëci të princesha kisha, parëci dhe princesha kisha. Oa, gele. Njërë në stadiumi. Stadiumi hapet në? Në taj qërek, fillon desh. Okej, po dera tëre që të bëjmë, ne të prinsim jashtë stadiumit? Është pak si la. Me makinë 16 minuta, po me metro që dhe ikim ne. Po në shimi me makinë pa mirë. 48 minuta. Si s'pysi një për makinë me qëradën? Mama, ta fla. Biletën, jo baje, se du dalësh. Po të them baje. A është kërë? Po. Qajer e më dënë? Era peshkë. Opo, po peshkë në gordur, e? Njështë si era peshkë, aqë. A që e hajnë peshkë? Opo, po. Po presim trenin e dytë. Edhe një stacion. Edhe një stacion kemi dhe të presim në dytë. Sa jurë, kur jenë të trenë, e? Mhm. Mëllë që të përshatë të bërë një përkesë.
sa bukur, sa bukur. Tani të pëlqen tuç? E kishte e ndër të bënte një foto me bluzën e Neymarit. Hajde, ik me, rakile. Si, unë zdi që janë. Hajde, si kemë unë, hajde. Qa more, rakile? Qeko? Ja, këto këtu, sa janë, 5 me numërim, 8 euro. Vura kapuqin se i erdi njërës pumpi këtu, i erdi shumë vetër. Ok, si të bëndë gjë, po. E, di, do di, po. Do të provosh. Ku ishe? Si, më si, androvi atë një plakut, tak. Qa bëjnë, e sot poshtër, e? Ja, ta, doja të rëgojmë pastaj lojën që bëjnë këta këtu. Sa bukur është këtu? Ja, donë. Këte e kemi patur lagje në neve kur... E shikon? Shumë bukur. Shumë bukur, pëse talë është? Shumë bukur, thëmë bukur. Qërë me thënë? Jo, jo, se... Asta njës të pëlqenë? Shumë bukur, thëshë, do vim prape. Do vim prape. Asta vetëm bape. Qa do mo? Kërkon për bluz tani prape? Ishte vetëm bape. Po atë pëlqenë a i? Ja. O tu që ke fatë të adish? Se ka dirë zogua? Po! Wow! Mos më ka bërë dhe mua mbrapa? E, më pëse talesh? Me që të fshita një që s'ka ma as leska të lagro me vete? Për nga më hudë ti, jo zdoj zonë në vjezin mua. Edhe kjo të duesh, e? Jo, ti e në regull. Tani të pëlqen kjo lagja këte i donë? E donë? Të pëlqen lagja? Ako mos ja fshiva donit këte unë? Se s'kam gjithë një gjë, në i mri market s'ka zjena për shumë. Nuk i pëlqen fare. Nuk i pëlqen fare. Si pëlqen fare? Prapë së pëlqen. Po të Agile të pëlqen? Duhet të gjem një mri market të blejmë këshu. Leska të lagura të ja fshim. Ate glasën që ka atje të gjupi. E ke për fatë tuq, se këte e tuq i do në shkoj shumë mirë. Do në shkoj mirë, sepse ne do shkojmë të stadiumi. Ja, që në të market hapur, atë marim në një kësë gjurë në qishë. Gjitë një market hapur. O, që në ka i mamë, më që s'ka. Që do marim? Cina është më mirë? Kjo me telefoni, mërë. Ka marrë të ndryshme? Me qa është da? Me pjeko. Me mango. E ledzon. Ta marrë këtë, një këshu. Jo, ajo me qa është? Kjo me... Me fruta... A ta marrë një kështu se kjo duket e mirë. E është me arkokos. Po pra këtë të thashtë. Ok. Tjetër? Edhe një tjetër. E një me qokolata po jo. Merë edhe një tjetër. Ma më duke në këtë fare, po nese. Po ti provon, hajë. Do. Hajë. Unë mora sushi, mora dhe një salsë chili. Do ikim, do një ka marrë bukë, salam. Bab, tani do ikim në hotel. Hajde, ha. Do marrë shë shumë? Po, hajde. Ta provoj pak dhonë, që në shumë mirë. Ta provoj unë një...
Kem më mirë këtë për çakos. Na. Ka lëga problemin të në të zirë. E qudishme? E në këta më Nuk e ti si qureshen. Si akullore, si zele, nuk ti si ka shpjegoj. Akullore. Kjo do të përqej. Me çokoladë, jo? Po. Qem. Ajo, marrë të kosë shumë. Vetëm ajo qemi. Në të qatë. Më bëjmë mësë atër. He, do bëjmë video në këtu që thamë. Këtu është super, po kush do na e bëj? Se triboti është i vogël. Agil, jo, jo, mos i ka shlar. Agil, ajde ve dorën, mo. Dorën. Hajde. Po bëjmë një trek. Shiko qa bën tani, shiko qa bën tani. Fiksime ka këtë bluz, fiksim! Ndrove telefon. Ku erdhëm, ku erdhëm. Më prisni. Atëherë, nësa po mbarua me foto, me video, këtu te muzeumi Louvre. Nuk do një ndjem të futeshin. Une për vete kam ardhur, jam futur, jam knaq me ilin e me dola. Këtu ashtë të dy nuk do një për tonin. Piktura këtu. Ku? Mona Lisa, është brenda, po është shumë shumë bukur, por edhe shumë shumë ftohtë. Edhe shpesh do na ikin deshën. Tani do ikim në hotel, do hamë ato që kemi bler, dhe pastaj në stadium. Pastaj ndoshta shkojmë te stadiumi. Ndoshta? Ndoshta. Si ndoshta? Ndoshta. Do shohim. Dhe këtu është shumë bukur aty. Sa bukur është. Kamu. Ah, ja këtu dorën, edhe këtu futen te muzeumi. Të çako. Jeni të sigurt që zoni të futeni? Jo. Zduan. Okej. Okay. Qendër i pashi, luta. Ha? Ja, o, muzeumi, të pa shovim pak që këtu. Me që nuk do në të futën, pak të në të shikojnë këtu nga dritarja. Se është super bukur. Shikon sa bukur është? Bëj një minutë. E shikon sa bukur është? Bëj një minutë. Ha, do foto këtu? Ja. Që sa bukur është, do në? Ta bëj një foto këtu, Agile? Shumë. A, se zërë sikur nuk duket që si e brenda, kam seriosisht. Hajde, ishi gjupin, ishi të ngele me gjupin në gjdo foto. Ka ftot për ton të ishi gjupin. A mo, ishi tani. Na shihet. Hajde tani, hajde, he, se mbarove foton, edhe me bluzën e Neymarit, hajde. Yes, edhe do të qikoj halë koma se me besot. Hajde, hajde, hajde. Nuk e di mo do të shikosh, po hajde. Hajde. Do i të të shikojnë. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. O, sa plot është. U futa gjilëm gjilëm në ja është të donë. Hajde, donë shpejt që këtë që në gjilë. A gjilë. Me shri gjere dhe njëra. Sa pësuam neve. Të treni. E a gjilë. Të treni. Kështë shumë njerës kërë u futëm. Dhe u futën ca djemë, ata shtyvën, se do një në futë shënë gjithë shtyvën dhe ishte një grua në moshë. Ajo ra mbi mua, unë u mbajta, shqyrë dhe Agile u mbajtë, pasaj ajo ra të një karos me një bebe dhe fillove bebja qanë, të esu tre, nuk është e vrau. Bo, po që erë, erdhëm të lagja shpifu tani, të hoteli, po shkojmë që të hamë dhe pasaj do dalim prapë. Do shkojmë të sa djumë pasaj. O, zot, o, zot, o, zot. Nuk ka akoma se beson. Po se beson, se ndoshe nuk shkojmë, pra ndaj. Shë? Po më në mendja, e? Shë që krasim tani, shë që krasim tani vendi këtu, ma tje ku ishim, e?
Mexikë. Vëdon? Si dhe ti? Qa gjuhë e flet? Jo, jo, qa te, që përkotin? Do e vërtet të që e di se më thet ti që s'fe di. Në shiko të një. Ja, po që e marrë më ndo. Ku vete, mos e jemi të... Në pesa, një jemi. Do e vërtetoj, patë. Kam pastruar lomën. Do e vërtetoj. E di kodin, të tjatë shkë. 4, 6, 7, 4, 5, 6. Atëherë, t'ju të rëgëj se që kemi marrë. Kemi marrë sushi, që është bërë këtu në çantë, që në kam bledhur, është bërë top top. Morëm këtë salamin pikant, 2 euro gjysëm më bëndë kjo. Kemi marrë dhe tjetër sushi, pra 2 sushi, edhe ujë. Speciali që provova me mamin. Kemi marrë 2 bageta, buk, që tjetër kemi marrë. Që e unë e kam ngërë gjysëm, të salcën, qili për sushi. E djathë guda, po lecka të lagura. Gjitha këto bërën të bab, një tero. Bab, hajtë të provojmë, bab. Qa deshët më thojë se më qmende, he? Tani që do shkojmë të shikojmë deshjën e Parisit. Po vajtëm. Do shkojmë si gjitha biletat shumë shumë më lirë se sa ishin. Ishin 94, i gjitha me 35, po do jemi shumë lartë. Do shojmë, gjithsesi, do shojmë kur shkojmë atje. Do mundohemi, ne do shkojmë njerë. Po janë shtrejnë, po janë shtrejnë, të thash nuk futemi. 35, mu jo, unë do futem. Okej, do futesh vetëm ti, po janë shtrejnë. Po janë lirë, do futemi të tre, okej? Do fitoj, sot. Që, në që kjarë ti, e? Në që ka margën, do bëj goleni, maj, do bëj goleni, shi. E, të bëj një pyetje. Të shkoj të vrapoj, do mja për shdenim, të shkoj të vrapoj në fush. Unë t'jap dënim, që të shkoj të vrapoj në fush. Edhe t'ja jap t'a fërri të firmosin këtë. E që të thuash, më tha mami t'a bëj? Jo, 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 jo. Do i kja t'je, nuk do mundë për të flasë për i gëzimit. Në emocionet. Edhe do ja jap këtë t'a firmosin. Po mirë, kush tha ty që do t'lejnë, ku e diti që do t'lejnë? Ja fush vrapë, sa të ngjekin, për me të kap. Nese, dhe shofim. Ta t'ja marrë topin. Hajtë tani dobe mi gati që shofim. Pipi të shofa ka rezervë babi të qanta. Kam. Ka. A ti ishte problemi, a ka, s'ka babi rezervë. Se dyrështë të kishte, se s'kishte si ta ma firmosi pasaj. Po shkojmë në stadium. Na e mbushin që na e mbushin mendje. Dhe shkojmë të jetë, shikojmë ne marrin. E fërderë në skerteshë për sotit. Ja, ka. Ka shumë njerës të treni 2 që do futemi, se gjithë po shkojnë të ndeshja. Dhe e fërderë se unë nuk kam bajt kur në asë një ndeshje. S'kam bajt për vendin ti, për Shqiprin tonë, dhe po shkojnë për Francën. Imaginoni që anë bërja agjë, no? Për parë. Do vetë tifoze për Francën. Që unë s'kam bajt kur në stadion. Do shikojnë partë në marin. Po, atë më ragisha. Do shikosh me i shenë ti më papit. Me gjithë fanë. Do shikoni me i shenë. Pritë se mua, ku pas më besoj që do shkoj. A pysim ta sa mund të jetë biletë. A ti dhe prit. I kuj ma, në i qërqe, të thënë ti se vel paru tarë me mu që i ka i thash asaj. Që i ka i thash asaj, i ke putë se zgjidhura. Jo, mirë bërë, se gjë nasë të rëzosh. Do të thash ku i presim biletë dhe atë jesë zgjidhë. Sa lek janë biletot, po i këtoj në njerë. Zonë e pashe kam screen shot. Po i më pyt në njerën tani që të sigurojemi që do futëm i apo jo? Kusht di më ngrisht të të. Si harro vajzë? Ma, më duke të kasë një vajzë. Po këto vajzë, a janë? Si harro vajzë jo thoja që vajtëm të muzeumi Luvre edhe... Vajtëm jashtë muzeumit Luvre dhe pidhëm një kafe atje, ati unë më trova që vesha veshen tjetër që bërëm foto dhe video, po harrova t'ja të regoja, pëse nuk e di, harrova të vizje kamerë. Ku masomë? Shufa t'je! Shufa beti, ka gjele, hajtë pashim a gjele. Nuk dzejmë, është plotë. Shiko tani si do mbyllet kjo dhe do t'i shtypi njerëzit. Do t'i shtypi njerëzit. He, do të futesh Angele. Kjo është zhurmë që nuk nëze. Unë të më dikim prapë në hotel. Unë të më dikim në hotel. O, bo, bo, shif. Angele. Angele. Më duke të nuk do ikim sot.
Uhuh, ia apu ha prap să nu nxen. Până merit frumos să ca șo pierd. Se pyes, po gjithë din, do pyes më atje. Sa njerëz që ka? Ne e di. Ti do këndojmë atje atje në the? Nuk dim në ku do të gjen pjerët, dhe do shkojmë pas sipas tyreve. A imagjino të fillojmë neve. Do shlap, për bashkuar. Kemi një vëndë të vërtasë. Ka gjë, imagjino, e? Na gzimi, unë që po shkoj për herë të parë në stadium. Të falni për shumë këngë në Vllaznisë. Si është Vllaznisë? A, je e gëzuar? Qa kemi hequr për të gjithë biljeta? Qa kemi hequr? Njerë unë mërzi do tria, se nuk po gjenim, se reshim vetëm online dhe ne nuk e dinim këtë gjë. Dhe ishim super shtrejnë. Pastaj kishte ca njerëz që si shisnin jashtë, po të paligjshme, dhe na këshilloi një polici që na ndihmoi shumë që mos të blejmë atje. Dhe na ndihmoi, që blejmë online. A gjen ku je? Besoj tani. Ë? Shikoj ato. Nuk të besoj atë akoma. Harro pushime për tërë verën, kjo është dhurata për ditëlindje. Do harroj, e s'ka mos dhurat për ditëlindje. Kjo është, ta dish. Qaj the, të babit shpari? Dhe jabë gjitha në Jo, qaj the, qaj the. Faleminderi. A je babi me mirë në botit, e? Dërko më për para u mërzit, që s'po më merin bileta. A je ti një poshtë, në qash babi? Vaj mirë. E? Vaj mirë. E blevëm dhe shalin, e? Prit, prit. He. Parisi. Ua qa bet, o zot, edhe është një super ftoht. Po s'ndje njëri ftoht. Ka shumë, shumë njerëz. Në një e kinësim këtë një. Që ja shumë e pak e Këtu? Ha. O, ma ne, ma e. Ku? Ta mbash më gjithmonë, ne? I këtë alë që marë! I marë! Pjesën e dytë që ne i marë është shumë në shukë, ka me qënë këtë të, ka me bërë gollë këtë. Je e sigur? Dhe këtë i të ne, dhe të shikoj më mirë. Shiko sa afër jam e Neymarit. E patë, s'kam besu kur që do jetë ka do t'a shikoj Neymarin jetë time. Se ke besu kur, e? Kur, e tani më realizua. Më realizua. Fluturo, Agjele! Sa mirë do ishte ta bërë një gol sot që jemi në këtu, e? Ke pjesa para as një gol, e? 0-0. Ako ma Parisi, filon. Parisi. Merci beaucoup. Chanteur Junior. Merci beaucoup.
Neymar i kon. Neymar i kon. Dhe la skanë në atë. Ti bën për mua Neymar. Dhe ta i preferuar, sorry për mua. Ka marrë dhëm prandaj. Prandaj, e? Hello! Njërës ka që po iki dhe ndeshja s'kam bërbër akoma. Dhe me thënë minutat shtes. Bëri gol Neymari për mua. Për ty po, normal. Më pavi par, ma. Dhe e që më pavi. Fillovi bërtiste atje, po pa Neymari, jo përnde. Edhe forta ishte dhe po fliste dhe greqisht dhe mrapa kishtë të... Për gol dhe? Oh, da shikoj tani sa do dalë. Kush e bëri golin tani? Minuta shtes, da ke bë Parisi. Te minuta shtes, Parisi. Bajtëm dolim ne. Se kemi hasë do betë nami, ta mi të treni pra ndaj. E më pa, ne imori me gjithë vëndë, ja bëra unë kështu, më pa. Hajde, më hajde. Po a se do shtypëmi si... Si kam bërtit kur më pa. Shtypëmi. Si kam, bër... si kam bërtit kur më pa. E shohë unë. Do shtypëmi për zotin të treni. Ullu, mam. Ska që se ullu mi të tre? Stacione... A di ku është, mam? Na ku është? Na jo, ti. Pes stacione që të arrim të hoteli, e? Jo. Po, jo më shumë se pes. Pes. Sa po erdhëm të dhoma në hotel, morëm dhe nga një pije rrugës, se jemi tharë. Opa, këtë ditë dhe këtë ta arroj kur. Dita preferua. Pash një marë. Ako... Edhe më pa! Akoma nuk i kam bledh mendjen që vërtet e ka përjetuar. Përveç se atë e për 24 orë, po. Mbësh që njërë më, më e bukur se 24 orë ishte kjo që e pova. Shiko pedhe në i marë nga asa. Se se thash ti 24 orë, të shikoj në i marë. E pe, qa? E po, ashtu. Dhe e di qa them unë, Agile? Më thash. E di qa them unë, Agile? Më disha të vrapoja në fush, po. E di qa them unë, me, mos më kërkosh me asë njërë asë gjë. A, këtë të shikoj më në i marin, zbesoj. Që do ndodhi më. Uaj, pe, qa që do shofës më. Hajta mbyllim pak të video tani për sot, se do vazhdojmë vlogur. Opa, se na fike më dhënë. Do vazhdojmë vlogur nesër, po Neymar, po Neymar, edhe se s'kemi fare dhe të mirë të kevom. Unë si kur ta dhja, unë e kishim... Pra, fik, si kur e dinte, që nuk ishim planifikuar asgjë. Edhe unë i thash, mam duhet të marrë bluzën. Mori bluzën e Neymari dhe Neymari vuri gol. Hajtë tani ta mbyllim të video. Dhe të shkoj kush bëri gol. Pra? Pra? Kjo ishte vja për sot. Shpresoj të kitë pëlqyre. Mos harron të bëj një like, subscribe, comment. Mos harron të shkrim një azile që shdojë kërë em në video. Ju të shkoj të pare. Mos harron të bëj një follow në Instagram. Të ishi vise i në Angelo vise së kë. Dhe bashkë. Ka i këzëri nga. Na që për të në stadium. Dhe bashkë. Shimi në video në radhës. Pashim.